Djerë rrethorës së 16, pjesëtarë të policisë të Tetovës kanë arrestuar në D 26 vjeçar dhe së D 19 vjeçar që të dy nga Velesi. Dy personat në një plas kanë tentuar që të shesin vetur Jugo pa targa dhe me leje për qarkullim të falsifikuar, e cila më herët ishte marrë në rajonin e sektorit për punë të brendshme në Shkup. Pas arrestimit dhe mbajtjes së tyre në stacionin policor në Tetovë, është vërtetuar se SD është kërkuar për veprën penale vjedhje të rënda. Pas bardhjes së plotë rastit, dy persona do të përballen me padi adekuate.